ishim me Eva Max, shqiptare e cila ka bërë një sukses të papar e për kufive dhe në fakt që s'ka jetuar e si ndit në Shqipëri. Po. Në temi shqiptare e shqiptare e flisë e shqipën perfekt. Po, dhe me që jemi tek të rinë të cilët korin sukses në përbot, pra janë shqiptar me origin shqiptare, apo shqiptar puro sangue, si që është dhe uh, Daniel... Kjetë të një vetë këtu dhe pasaj për sukses Po, dhe Daniel Nikola, <laughs> që ka korin një sukses të jashtë zakonshëm në një shtetë si Anglia. Minë më njësë dhe falim që e këtu me ne. Më njësë falim dhe dhe tipave si Daniel i themi këta janë koka. Koka, po, këta janë koka. Dhe në këtë ras nuk është kokë, po është fityrë, sepse ka marrë një titull tjerë zakonshëm, titulli i fityra e biznesi 2020, kështu mund të përkëthejmë? Po, fytyra e shqytjive, marketing e dhe komunikime. Në Anglike? Në Birmingam. Angli, në e Birminghamit, po. Pra mm -hmm. ti e njeri u që shetë? Sh unë më shumë marketoj, por duke marketu, sidomos me marketikën digital, shetë, automatikisht. Mm -hmm. Dhe si është, unë po lezojam pak nga kurikulumi i otë, këtu që na i ka, ka shkruar Lili dhe falenderojmë këtë gjë, uh, vetëm tituj? Që kem uh, filluar studimet, pas kem vetëm tituj? Po... Në Shqipëri luja futbol, edhe sporti ka më shtypin tjep atë e... egon pozitive. të Në Shqipëri luaj e, e futbol? Po, në Shqipëri, kur ishan të veçarën në gjimnas... Që që ta edhe të mitin e futbolistët nuk bëjnë shkollë? Jo, ja, no, pra nuk është shumë. <laughs> Ua, që nga kombinim shumë i që diqëm kë, që ke luaj tur futbol dhe që je shpalur si fytyra e shqitjeve në Birmingham, është... është fakt interesant. Kontrasti që diqëm. Po, e, Biles ka disa rase tjera shqiptarë, sidomos në Amerikë që shkën nga sporti, në shqiti apo në marketing. E, këtu isha për një kohë shumë gjatë, edhe sporti që nga vrapimet, nga jo loja në grupë, loja individuale, kur lëviza ndej përstaj që pjesa e sportit paka, thë, paka shumë u shua, në dha atë shtysën në, në, në shkollë apo në marketing, në fushat që studionim. Dhe pëse zgjodhe pikëri studimet në marketing? Unë në studiova creative media, media kreative dhe film uh, si bachelor, pas taj uh, u profilizova në marketing. <tus> Ta, u fu dhe me the në fudh dhe arti, se nuk mi ato dhe sporti dhe shkolla. është dhe që është dhe arti është dhe që krej gjizor. Ka kombinim, është kombinim interesant. Uh, Pasaj në gjastudime u përfrio me levizin studentore, Dhe ishe një që... Dhe aktivist. Ishte aktivist. Ishe për i periud 2-3 vjeqare. Pose bërë një gap jërë në Shqipëri, uh, u këtheva punova për një kompani këtu një vit. Tani, me qënë se ke punuar një vit në një kompani këtu në Shqipëri, dhe ke punuar dhe në një kompani në... Kjo është nga të smim, se nisi e nisi, nisi butë. Jo, kjo është okay. krahasim. Në drëgo pak si është tregu i punës në Shqipëri dhe si është tregu i punës në Anglië. Um, në Angli është, uh, patëm një bised me Arionin pak më parë, është... Kuj shumë? <laughs> se di? <laughs> uh, është, është trajkë shumë i hapur, është trajkë që jebë mundësi qdo personi që ka dëshirë edhe aftësi. Sa më shumë uh -huh. aftësi, është më shumë mundësi. Uh -huh. um, Kurse në Shqipëri, mund tjetë pak me ingurë, se mund tjetë pak më pak vënde puna, vë pak më pak ofertë, por kam përshqyve më ato që shtynë, këtë gjithës i e them nga një pikpamje, po themi një personi që jeton jashtë, Po mendoj që nëse shtyn nga njerëz që njoh, kanë arritur 1 2 3 gjëra. Edhe ka ca më shumë, ca më pak, po po normalisht është vend që të ofron më pak. Anglia pastaj është. Të, të vazhdoj edhe unë me këto krahasime. Po, pra, meritokracia, duket duket, duket sikur meritokracia në Shqipëri ama nuk është të fokusi kryesor i i atë e asaj çfarë kërkon një biznes, pra një punëtor realisht shumë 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 të mirë. Kjo gjë që më duket mua kërkohet nëpër botë. Unë mendoj që në sektorin privat meritokracia shtyhet më shumë se normalisht sektori privat kërkon që të rrisë përfitimet çdo tre muaj çdo vit. Një këshill që jap miq vetëm është që mos sinoni, mos funoni për shtetin. Jo se nër, normalisht ne duhet ta ndërtojmë. Qendrkon në Shqipëri vetëm shtet, shtet, shtet thuhet, ëh. Po, Atë synohen. Por që nuk mendoj që është nisja më e mirë, sidomos për ne të rinë 20-at që kemi kemi energji pashtershme, Ka shumë mundësi që gjithë të gjithë 30 gjithë keni të gjithë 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 për të gjithë të gjithë të gjithë të gjithë Në fakt, që kur lua futbol në Shqipëri, aty <të> kam <të> si përstimi si ishte, ishte, ishte piknisja. Jo, merja vlajnë dhe më bëndë të video. Uh, Gjdo ndeshe që bëja, më ndoja që duhet bëja video që pose të jaqeja menagerve të Interesant. Edhe okay. që në atë moment filloha duke vëmë video të shkurë të rabashk. Normalisht duhet i postosh në social media, duhet pak paka shumë të ishejës është tek njerës dhe ndryshëm të jaqeja është marsha të views në YouTube e tjerë e tjerë. Kurse të mamë, të mamë profesionalisht, uh, ishte që bëra gap në Shqipri, që në edhe mu duk të mama jo fusha që duhet bëja. Por edhe në levizën studentore duhet, paka shumë duhet marketonim, ose duhet flisnim për atë që bënim, sepse kishim votime, kush do zhjithet në rangë Britania, tjera, tjera. Edhe ishte një, ku të ishte një timeline, ishte një historie vazhdushme, edhe mund tuk që atë vje gjitha vedhen. Daniel, te kësa ti ke uh, të të tila, vlerësime të tila në bote, me ndonë dhe njëherë të këthesh prapë në Shqipëri? Më Shqipërin jam shumë i lidhët, më shumë se kam përshqypin se ajo mesatarja njërësve që i keni ashtë. Sa herë që vi kam kontaktet dhe mishtemi... Sa vitë u bërë që i e larguar? Në 2013. Mhm. Uh -huh. Së të shumë. Që marru uh -huh. universitetet. Po, 7 vite, po. Më baj shumë të gushta. Vi shpesh edhe... Sa herë që vi kam ato takoj me njerëzit mi, uh -huh. shofë nëse kanë i diçka po, që po, mund... Po, po, kjo mbetet në kuadrën e turizmit. Po, e vërtat. Uh -huh. Po flasë për të sjellë të gjitha to një që ti ke marrë jashtë, të gjitha të eksperiencen që ti ke marrë jashtë. E mendon ndonë ta sjellë është në njerë në Shqipëria, po duke parë tregu në Shqipëri, thua që është e vështirë të përmirësot kjo tregë dhe të gjesh vetën prapë këtu? U mendoj që është e vështirë, por ato gjëra që i përfitojmë në një vënd, apo që, që i mësojmë, nuk është, është gjë shumë e mirë që ti kalosh në një vënd tjetër që ka nëvej zhvillim. Edhe vëndet si Anglia normalisht kanë fillu nga një pikë. Që që edhe Shqipëria ka më shtypje sa më shumë të sielim më duke pas kujdes, sepse tregu këtu funksionat shumë, shumë më ndryshe dhe lidhjet janë shumë më ndryshe. Atere ka më shtypje që po, unë kam, do më thënë gjithë me ish, gjithë kompanit që kam pas të bëj, departamentet e marketingu, t'i ka lejate informacionin që mendoj që i duhet për në kodë ndryshme, gjithmonë, Mm. Um. Me gjitha të e shoj që ti përgjigjesh, po me përgjigjen të në unë po kuptoj që të pak të në planet e hershme, me njerë nuk është që ti të rikë të hersh në Shqipëri. Të përgjë si një nga ata të rinjë, të ndodhë shumë shpesh, Daniel, që të rinjë të shqiptarë duan të ikin. Madje ka patur një val vitet e fundit të të rinjve që janë larguar edhe më sh... në shifra më të larta se uh, më parë. Po, po i ku koka në këtë vund kush do ngellet? Ajo është shumë e vërtetë. Edhe është një çik, edhe çështje, si të thuash, pak më generaliste se ti duhet të mendosh për vendin tënd, po nga ana tjetër është edhe pak çështje egoiste dhe individuale se në fund fundit një jetë kemi. Si je në këtë lloj raporti? Unë jam për një balans, më më duket egoiste edhe të largohesh nga një... Se teknikisht ne jemi një komunitet shumë i madhë njerëzis, për 1.5, 2.5, 3 milion njerëzis. Edhe po të largohesh komunitetit, teknikisht je egoist kunder komunitetit. Pra shef vetëm për përfitimet mm -hmm. personale. Mm -hmm. Ka më shtypen që të ndihemi të plotësuar, sa do që të kemi sukses individual apo profesional, nëse nuk japim, si shtuet në anglisht, give back të do community, nëse nuk japim brapsht të komuniteti apo aty nga vim, nuk më ndoj që e i plotësuar në 100%. Normalisht njerëzit funksionajnë ndryshe, po më ndoj që gjithë duhet të ndimojnë komunitetin sa do i vogla po i madh ti atë. Arira do të pyesi po me politik do merresh? <laughs> jo. <Ja. laughs> për momentin jo. <ja. laughs> për këtë moment. Unë <laughs> politik të merresh vetëm kur mendon që mund të japësh diçka prap komunitetit. Nëse ndonjë, nëse nuk i jep, për shembull. Ne ministër financash, me kaq shumë titull nuk kemi pas ndonjëherë. <laughs> nuk kemi pas titull plot, po kaq shumë sa çketi në moshën pas... 27 vjeçare s'kemi pas. Sa të rëndësishëm janë këto tituj për ty? E, për mua janë shumë të rëndësishëm për tre arsye, ose për, për njerëzin përgjësi. Një është sepse ti benchmark, apo krason arritjet e tua, apo personin që je me të rinë tjerë të zonave ku garonë. Uh -huh. E dyta është që të ndimon në kërimin e, po themi ati, brandit të personal. Kurse të reta, të tjepet e një, sidomos për vite si 2020, që kanë qenë zeza për gjithë botën, <laughs> tjepet e një, një loj shtysa, apo një, një pamje qikë më pozitive të, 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 të gjës, të punës, të botës, Kjo ka... Po, njërës dhe du të afer si e kanë reagimin da i këtyre arritjeve tua? të tua? E, kanë reagim shumë të mirë, biles në, në një, një, një aspekt është edhe pozitiv, sepse e kuptojnë të mamë se me të amerem. Se kur bërë shumë marketing e që është një industri në zhvillim, akoma shumë njërës të e po qa bënd të realisht? Praktikisht. <laughs> si janë, janë këto zoom call, janë, janë shumë gjëra që vetëm fletë dhe... Bles ma për e përthot e ditë, orë që, që e të bo, ke tre orë të një <laughs> <i kamerat. laughs> Si fiton leke i të kërën, mami. Mami, mamave të mamave të tanë, sigurisht e ka pak më të mështirë të akumëtojnë lidhje me teknologjinë. Po, e vërtet është, e mundohemi që... <laughs> ke arritur, Daniel, të këthesh, kjo është pjotje këshu, prej ekonomisti, kjo e ime, rjole e dishun, i kam qef lekët. Uh, I kam qef lekët, jo si lekë, po i kam qef konceptin e të të bërit lekë. Kë arritur të uh, përkëthesh në të ardhurat të gjithë uh, këtë vrull titu dhe shkollrash që ke bërë? Një pytën që ma bëjnë gjithë është që po mërë ne i lek nga këtë shkollrash? Jo, jo sa fiton, nuk po, më intereson. Në po, por... intereson mua, po, po. <laughs> <laughs> një gjë shumë të mirë që bëjnë këto për shumë, nëse unë uh, me një kompani anglezë, si freelance, po thejme, uh, me titët e fituar, si këshiltar, po, si, po, si konsulent, me, me titët fituar, apo me, me arritje, uh, mund të qargjosh, apo mund të, mund të kërkosh një roga për para, më lartë se po themi normale, sepse je i validuar nga këto arritit, pra ata je e din që nuk përponojim. Jemi pedigri. Po, <laughs> jemi <Okay>, pedigri. Ti <laughs> punon vetëm si freelance, pra punon vetëm si këshilltar jashtëm, pra një njeri që këshillohen kompanit nga jashtë, apo je edhe fix diku? Unë jam full time të një kompani britanike që mërët më me reklamat, e, si manager e marketingut, edhe ka projekte të vogla, edhe në Shqipëri, edhe në Angli. Po coaching kë bërë online? Në fakt, një coaching online ke bërë? Po, po kam bërë. Me, me kurse të ndryshme edhe në përmjet... Në fakt, kam pas shumë mentorë gjatë gjat rrugës. Nuk është se më kanë ardhë dhe më kanë luta të bëjmë unë mentor i jotë, por që janë njerës që kam përshtimi gjatë rrugës e kuptojnë që këto njerës do të t'jabi një vlerë dhe i, i ndi që nga mbrapa, i kërkoja, i, uh -huh. i takoja uh -huh. më shpesh. Po ti vetë ke menduar për shqiptarët, ta bësht një gjithë të tilë? Shumë të kesh disa kursë online për të një të rinjë ndoshta për të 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 njësa Kam bërë e pasere live videos që flisja për tema ndryshme, po themi, lidi me marketingun ose me personal brand. Ta një pëndër një website, edhe sa personal, a që dhe informus për njërës që dhënë të jekin. E më pas, më basa, tjeshtë. A djek. resh në njërës të studiuari? Edhe resh, më të ndrejnë. E, ata <laughs> thënë shumë që you need to have fun, duhet bësh atë qefë por e, kurset vazhden gjithë apo specializime, apo... Si do mos më botë në, bot në marketingën, po kam përshqypin e në ekonomia dhe në media, mm -hmm. duhet gjithmonë të tjesh update-it. Te ti me nëmë për jetën të në për disa vite më vonë, si të tuash, ose bërë një projektim... Qëfar në gjyre ke jaktin? Qëfar një të e kejaktin? Si e shetë, dëvën ku e shetë vetëm për disa vite? Cilat janë qëllime dhe objektivat dhe tua madhore? Unë do preferoja që, po thejemi, në 5 vitet e arshme, të kem set up-a, kem ndërtuar në diçka timen, sepse janë ato core values, janë ato nuk di ta them shqip tani, po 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 këta që i kanë në shqip. Janë ato, si, pa, ja. janë ato gjëra që ty të shtyen të bësh ato që bën. Edhe gjëra që më, më shtyen të bëj ato që bëj janë familja, ndimesa ndi e të rinjve, komuniteti, edhe drive, pra ajo të shtysh edhe normalisht në të pjesa komunitetit edhe të rinjve të dua shumë që në të ardhmen të shty në përmjet një diçka e timen. Përveç pjesës që nuk du t'i kërkoj njëri se kur duhet marrë pushim nga puna. <gjubi> A, edhe dhe shefi vetës, pa, mund t'i kështë... Të zakonisht, kur ke kompaninë të ne, ke më të vështirë të marrë pushim nga puna, se duhet t'i rishë punës të kokë. Po në marketing... Po pra, po, mështë këmë shë dhe online, këta vazhdoj me një laptop duan, këta, kaj, një laptop dhe jam në regu, jam shumë të lumëtur. Po, Tani, dhe kjo është pjotje tipike shqiptare, po anglezët, si silen në kur mësajnë që ti e dhe i dhe këka i shumë tituj, ose ja grabit me merit uh, anglezëve titujt e tilë? Unë kam është tjipjen që... Në në Londë, grabitja bëjmë të ndajnë. <laughs> në si shqiptarë, grabitja bëjmë të... Sektori privat, vatë ka kam është tjipjen shumë shum krahapur për gjitha person që është i specializuar, i skilled, e tjera, tjera, po që si jelë er rësi. Normalisht që si në gjitha vënd, edhe në Shqipëri po të vindë, do ketë njërës që Mm -hmm. mund të kënë preferencët e tyre, por e përgjithshmja në, në, në aspektin tim, po themi, edhe nga qëmimet, unë isha i vetë me i huaj tek të dyja ato, nuk është se ka haptas, po themi, që unë t'i shoh, apo që ne t'i dalojmë... Gjelozi, zili, racizëm, apo diskriminim. Si dominove ti, Nikol, në këto kompeticionet? Cili ishte elementi që ti sole që ishte elementi fitues? se besoj duhet ishit gjithë standarte shumë të klartë, a? Tek, tek jo e Birminghamit, kishim dy persona që ishin 30 under 30 të Birminghamit, për pjesën e social edhe impaktin në Birmingham. E, unë kisha në kompanin që, që kur fillova në 2018, zhvilluam komplet pjesën digitale, që nga online chat, inquiries, e tjerë, tjerë, dhe kemi arritur dikuda, e, ose më shumë se 300.000 pound vetëm nga kërkesa online, që ka rritë edhe ka rritë rekord financiar, po themi, në vitin e kaluar për kompaninë. Është shtesë për kompaninë. Shtesë. Pra që janë 3000 pound gati gati 6 milionë euro, le të themi. Po. Edhe kjo ishte zhvilluar komplet vetëm me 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 kërkesat nga nga online, që ka të bëjë me rankimin në Google, me fushatat ndryshme që sjell njerëzit tek websajti e të tjerë e të tjerë. Kjo ishte ajo gjëja kryesore. Pastaj kisha i search çertifikimesh që kisha marrë në periudhë shumë të shkurtër, marketingu, leadership and management e të tjerë të tjerë edhe normalisht ata këto të rinjt me këtë hap, po themi ose me këtë punumi e kanë dinamizëm, i kanë shumë qefë dhe i shtynë edhe më shumë. Mm -hmm. uh, e ke zbuluar tani më cilë është pasion i të më i madhë nga gjithë këto fusha për cilat në forën? futbolli. <laughs> jo, se e dish, do të kemi dy orë që flasim duke për arritje dhe tua në marketing. Do të bëj tre herë futbolli pra çka. Ne dimë të futbolli. Ehm, <laughs> um, kur e, është një futbollin. Është një moshë 18 deri 19 vjeç që në Shqipëri gjithmonë ndalohet sepse është ajo kapërcimi tek ekipet e para. Dhe siç thash, një nga ato core values apo një nga gjërat që unë duhet të ndihmoj është trend. Trend në këtë aspekt ose në marketing ose në futboll. Në pjesën e futbollit duhet shumë ndihmë përqarjen ose në kitë parë me meritokraci ose jashtë Shqipërisë. Kjo është i diçka që, kërë që në fatë gjatë do doja shumë që të përpshirësha në gjithë dole nivelli. Do da mbash të gjatë me sa kuptojmë të lojë pasioni. Daniel, të falenderojmë shumë që ke qënë, nga të dhe nga sotë një shumë vëllë shumë pozitiv edhe në programin tonë, të një djali që kur i vendosë qëllime e vetës edhe kur disë ku do të arri, mundet të arri. Kështu në me të gjithë përsa ko që janë të vendosë. Dhe qëfar më dha mua, që jo gjithmon Shumë falem Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Ishte kënaqësi edhe turojmë ditën të mbarë.